Kanë reagim të minutës fundit nga ana e kryeministrit Rama, një reagim në profilin në Facebook të dashur protestues. Kjo s'është një lojë force, asnjë lojë kungulleshkash, dhe asnjë lojë e ka kush e ka. Vazhdojeni protestën sa të doni, po ngrini urën e komunikimit me qeverinë. Unë ju pres në çdo orë që të doni dhe jam gati të punoj me ju. Jo për t'i dhënë përgjigje pozitive 8 pikave, po e po, po për t'a kthyer këtë moment në çeljen e një faze të re transformimesh për universitetin. Do të ishte hera e parë në historinë e protestave në botë që protestuesit kërkojnë nga qeveria plotësimin e disa kërkesave dhe s'duan të ulen në tryezë me qeverinë që u thot hajdeni t'i plotësojmë. Mbase tryeza e qeverisë është një term që kufizon imagjinatën, po fare mirë mund të takohemi në sallën e parlamentit, në sytë e gjithë popullit shqiptar. Ju 140 plus karriget e ministrave me 8 pikat tuaja dhe unë përballë jush me 8 plus pikat e mia. Kujdes nga kushdo ju mëson t'ju jep një ultimatume atyre që ju shtrin dorën e bashkëpunimit, sepse ju mëson si të bëheni humbës në jetë. Ndërsa kush kujton se një qeveri mund të kuptoj gjuhën e ultimatumeve, ndërkohë që vetë qeveria flet me gjuhën e dialogut, e ka gabim. Nëse ju keni lënë mësimin për ta bërë universitetin më të mirë, bujrëm të ulemi dhe të fillojmë punën bashkarisht për këtë qëllim, pa humbur kohë. Çfarë presim? Ju jeni 10.000 studentët në Shqipëri, janë 140.000. Ju flisni dhe s'doni të dëgjoni. Unë i dëgjoj të gjithë dhe dua të flas edhe me ju. Ju keni një pikë, pastaj bëhen 4 pika dhe më pas shkojnë 8 pika, ndërsa unë kam më shumë se 8 pika. Në parim jam dakord me pikat tuaja, por secila prej tyre duhet zbërthyer dhe kthyer në një politik financimi, investimi apo administrimi. E kjo nuk bëhet si gjagjës në distancë, po si produkt i punës përbashkët me lapse me letër. Ju e dini vetë, po unë jam me ju, jo me Ariun, dhe Ariun se keni në qeveri, po brënda e rrotull jush. Është ky status i kryeministrit Rama në Facebook, i cili shprehet, parimisht jam dakord me 8 pika tuaja, madje kam edhe pikat e mia shtesë këtyre 8 pikave, duke shtrirë dorën e bashkëpunimit, por edhe pse ju po i thoni jo dialogut, unë i them po, ju pres të çdo orë, madje ka ofruar kryeministri vendit edhe parlamentin, nëse një përfaqësi e studentëve do të dojë të shkojë atje për të dialoguar për këto 8 pika, që sipas kryeministrit fillimisht ishte 1, më pas 4, më pas 8, ndërsa edhe vetë kryeministri shton pikat e tij, plus plotësimit në parim. Pra me sa duket janë njohur studentët me reagimin e Zotit Rama.